Pas paralajmërimeve se Rusia po tenton destabilizimin e Ballkanit, shefi i Agjencisë Qendrore Amerikane të Inteligjencës William Burns ka qëndruar për vizitë gjatë kësaj jave në Bosnjë dhe Hercegovinë, Serbi dhe Kosovë. Në Prishtinë, kryespioni amerikan u takua me presidenten e Kosovës Vjosa Osmani, kryeministrin Kurti dhe drejtorin e Agjencisë së Kosovës për Inteligjencë Petrit Ajeti. Vizita e një prej figurave qendrore në administratën e presidentit amerikan Joe Biden vjen ndërsa Washingtoni synon që të zbusë tensionet e fundit midis Kosovës dhe Serbisë, por dhe kërcënimet secesioniste të autoriteteve proruse në Republikën Srpska, entiteti serb në Bosnjë e Hercegovinë. Në Sarajevë, Burns u takua me drejtorin e Agjencisë së Inteligjencës dhe Sigurisë së Bosnjë-Hercegovinës, antarët e presidencës së Bosnjës dhe me ministrin e jashtëm. Pas kryeqytetit bosnjak, ai vizitoi Serbinë, teksa për këtë vizitë nuk janë dhënë fare informacione zyrtare. Kujtojmë se në raportin e paravjetshëm të vlerësimit të kërcënimeve globale të sigurisë në muajin maj, komuniteti i inteligjencës amerikane paralajmëroi ngritje të nivelit rrezikut nga përshkallëzimi më tej i dhunës në rajonin e Ballkanit Perëndimor përgjatë vitit 2024. Gjithashtu, ndonse nuk përmendet drejt për drejt sulmi terrorist i 24 shtatorit 2023 në fshatin Banjs të Zveçanit në veri të Kosovës, ku u vra një polici Kosovës, u mor për referencë në raportin e inteligjencës amerikane mbi vlerësimin e sigurisë në Ballkanin Perëndimor. Në vazhdimësi, thuaj se perspektiva e rëshqitjes drejt skajeve të krizës nuk mund të izolohet, derisa u krijohet mundësi lojtarve lokal serb të lidhur me interesat ruse që të zgjerojnë hijen kërcënuese, si dhe të provokojnë konflikte ndëretnike. Shefi CIA-s amerikane është një nga njerëzit e pakt në botë që di gjithçka që ka ndodhur në 30 vitet e fundit. William Burns, një ish diplomat ambasador në Moskë, ka gëzuar besimin e të gjithë presidentëve amerikan. Ai doli në pension në vitin 2014, por Joe Biden me ardhje në pushtet e ktheu në shërbim në pozicionin e drejtorit të Agjencisë Qendrore të Inteligjencës, në mënyrë që së shpejti të marrë një pozicion të ri, ndoshta në kabinetin e ri nëse fiton zgjedhjet. Ai është një nga njerëzit më të fuqishëm në administratën aktuale dhe në botë. Kur një njeri i tillë vjen në rajon, nuk ka dyshim se ai ka sjell mesazhe që nuk diskutohen por zbatohen, ndërsa në Ballkan ka rritje të rrezikut të dhunës ndëretnike, por të lokalizuar pasi liderët nacionalist mund të përkeqësojnë tensionet për përfitime politike, dhe aktorët e jashtëm me këtë rast do të forconin dhe shfrytëzonin dallimet etnike për të rritur apo mbrojtur ndikimin e tyre rajonal, ose të pengojnë integrimin e Ballkanit në Bashkimin Evropian apo dhe në institucionet euroatlantike.